Gjatë dy dekadave të fundit, presidenti rus Vladimir Putin ka parë disa president amerikan të vinë të ikin nga shtëpia e bardhë. Janë dy tradita të ndryshme, nga njëra anë transferimi pushtetit në Shtetet e Bashkuara dhe nga ana tjetër një pushteti pandryshuar në duart e një njeriu në Kremlin. Ashtu si para arsit e ti të fundit, presidenti Trump u zgjodh me premtimin për të kapërcyer mosmarrëveshjet e shkuara, një model që në administratën e ardhshme Biden nuk ka gjasa të përsëritet, thonë ekspertët. Marrëdhëniet kanë marrë një rrugë kaq të vështirë sa që në thelb është e pamundur të flasësh për një fillim të ri në të ardhmen e afërt. Mendoj se në vend të një fillimi të ri, ka ende vend për përkeqësim, thot Pavel Sharikov, studiues në Institutin Rus për Amerikën dhe Kanadan. Pas armiqësisë qëndrojnë pasojat politike nga viti 2016. Një hetim në Shtetet e Bashkuara akuzoi Rusinë se ndihmoi për zgjedhjen e presidentit Trump në shtëpinë e bardhë, akuza që si zoti Trump, ashtu edhe Kremlini i mohojnë, por që kanë sjellë një seri sanksionesh amerikane kundër Moskës. Tani, pas zgjedhjeve të 2020-s, presidenti Putin ende nuk e ka uruar zotin Biden për fitoren. Zyrtarët e Kremlinit këmbgulin se e bëjnë këtë në respekt të sfidave të tanishme ligjore për zgjedhjet të paraqitura nga presidenti Trump dhe dëshirës për të qëndruar larg grindjeve politike në Washington, edhe pse në Rusi mediat shtetërore e kanë quajtur haptas fitoren e zotit Biden si të vjedhur. Pavarësisht nga mërit, disa vëzhgues të marrëdhënieve Amerikë-Rusi thonë se Kremlini mezi pret të punojnë me administratën e ardhshme Biden për një çështje me rëndësi, kontrollin e armëve. Qëllimi kryesor është rinovimi i traktatit të ri START, dhe më pas, kur ai të rinegocohet, ata janë të gatshëm për më shumë bisedime mbi stabilitetin strategjik, thot Aleksandr Chekhov, analist në Institutin Shtetëror për Marrëdhëniet Ndërkombëtare në Moskë. Traktati i Restart, i nënshkruar gjatë viteve të presidentit Obama, zyrtarisht merr fund në muajin e shkurt. Kërkesat e administratës Trump për ndryshime në këtë traktat bllokuan bisedimet gjatë vitit të shkuar. Zoti Biden ka thënë se është i gatshëm të punojë me presidentin Putin për ta zgjatur marrëveshjen, shenjë që diplomatët rusë shpresojnë se mund të sjellë një ton të ri. Nëse në këtë fush arrihet diçka pozitive, mendoj se kjo mund të jap një shtys të mirë perspektivës së përgjithshme të marrëdhënieve tona, sepse kjo është me shumë rëndësi, thot Viktor Mizin, negociator rus për armët. Si nën president në shtëpinë e bardhë në kohën e presidentit Obama, edhe zoti Biden ka qenë ndër ata që luajtën kartën e një fillimi të ri në marrëdhëniet me Rusinë. Një lajm shumë i mirë është se presidenti dhe unë pajtohemi 100% mbi nevojën për të vendosur lidhje më të ngushta me Rusinë, tha ai në atë kohë. Së shpejti, zotit Biden do t'i duhet të vendosë sa larg është i gatshëm të shkojë këtë herë si president në përpjekjet për të shmangur një gardë të re të armëve bërthamore. Ky është një synim që ai thotë se dëshiron të ndjek, po ashtu si thotë edhe udhëheqësi rus, pavarësisht nga mëritja së kaluarës.